Tokat bishtit të Jukës pranë argjin naturës të rovicës janë buluar nga uji. Ky është një tregues domethënës i sasisë rreshjeve të shiut të rëna e ditën e premte, që në një farë mënyrë shënon fillimin e përmbytjeve në nën Shkodër. Nga sot dhe deri në pranverë, në këtë zonë jo vetëm që nuk largohet uji, por vjen duke u shtuar. Dhe kjo për faktin se shkarkon pothuajse gjithë rrjeti i kanalizimeve kulluese të fushës së nën Shkodrës, për të vijuar në nyjen e kolektorëve tek ura e Gjolulit, nga ku merr drejtim për në rezervuarin e Çasit dhe derdhet në Adriatik. Tek nyja kryqëzimit të kolektorëve pranë urës së Gjolulit, niveli i ujit 24 orët e fundit është rritur mbi 1 metra në krahasim me 48 orë më parë. Aktualisht, evadimi ujrave bëhet normalisht dhe ka rezervë mbi 1 metër për të arritur tek kuota maksimale. Por kjo rezervë nuk vënon të mbushet me përsëritjen e intensitetit të rreshjeve të ditës së premte. Kjo dikton nevojën që të ndërhyet për pastrimin e grykderdhjeve të kolektorëve që evadojnë ujrat nga toka e bushatit, me qëllim që shpejtësia e tërheqjes së ujit të rritet në drejtim të rezervuarit të Çasit. Po kështu, edhe ato të Dajçit, që gjithashtu bashkohen tek nyja ujore e urave të Gjon Lulit.